Më 15 janar 1995 u vënë themelet e Universitetit të Tetovës të arsimit të shkencës, të artit dhe të kulturës shqiptare në Maqedoni. Një popull që don arsimin do e mos të ngadhnjej dhe vërtet ngadhnjeu. Ëndra e kamoçme e popullit ton, e veteranëve tanë të arsimit për të pasur edhe ne një universitet me mësim në gjuhën shqipe, po realizohet. Universiteti Tetovës u bë realitet sot. Të dashur student, motra dhe vëzër, të nderuar profesor, më lejoni që të shpall të hapur vitin shkollar akademik 1994-95. Më 16 dhe 17 shkurt 1995 filluan ligjëratat e para në Universitetin e Tetovës, në porojnë legjendar dhe në qytetin universitar të Tetovës. Mos i ngacmoni policët, ato kanë urdhër i kaquar dikush. Por le të vijë ai që i kaquar këtu le të shëh se ne duam laps, laps duam. Shkruajmë duam. Nuk duam armë. Ne kemi zgjedhur rrugën e arsimit. Rruga e arsimit është rruga e paqes, e prosperitetit, e stabilitetit të Maqedonisë. Dhe kjo do të fitoj. Ne do të ndërtojmë një armëri të përbashkët. Prandaj nuk ka kërkush të friksohet nga arsimi nga shkolla. Pa e lutëm e njerë kjetësi, ja këto tësi, asë gjë më zërmeni, rini, studentët e të vazhdojnë mësimin, edhe profesorët e të natje, edhe pastaj të shpërndajmi, të shkojmë në punë tona, se kjo ko, në kushton, shumë në kushton. Më 17 shkurt, të vitit 1995, nga dora gjegatare do të vritet Abduselam Emini në lule të rinisë, i cili së bashku me popullin ishte dalur në mbrojtje të arsimit shqip. Ai më vonë do të shpallet dëshmori i parë i arsimit shqip në Maqedoni. Këto ditë të shenjta të lindjes së UT-s do të kujtohen dhe kurrë nuk do të harrohen, sepse janë ditë të lavdishme dhe të triumfit të arsimit shqip në Maqedoni. Kush da prek, rëshisim në vogë.